tonë më të lezetshme, cila është rubrikë e përditshme, dhe na servojnë talenta të shumë nga British School of Kosova duke punuar punëdore të ndryshme. I ndjekim së bashku. Unë jam Ajona Beçili, kam punuar në buqetë me lule. Kjo është punimi im që kam punuar sot, shpresoj që ju ka pëlqyer.